Syzet optike dhe ato të diellit janë thelbësore në ruajtjen e shëndetit të syve dhe indet për rreth tij. Për të na folur për këtë temë kemi në studio Alfred Kume, opticien optometër, administrator në Optika Fredi në Tiranë. Mirëseerdhë Alfred. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Kënaqësi të kemi në këtë studio për herë të parë në programin tonë. Kënaqësi është dhe jona. Faleminderit. Alfred, duket se në masë njerëzit janë ndërgjegjësuar që sidomos tani në këtë sezon të verës vendosin syze dielli. A janë rritur kërkesat për syze cilësore? Po, realisht ka edhe një lloj edukimi për masën, fakti që kërkojnë syze cilësore ose brende të njohura të markave. Tani është piku i sezonit, siç e quajmë ne të që kemi optika për shitjen e syzeve të diellit. Dhe realisht ka shumë kërkesa. Edhe është sezoni më i mirë për të shitur syze. Më i kërkuar, por që syzet në fakt duhet të vazhdohet të mbahen gjatë gjithë vitit apo jo? Realisht në bazë të stinave të vitit duhet mbajtur syze të ndryshme. Për shembull, në dimër duhet mbajtur syze dimërore me xham transparent për të mbrojtur këto rrezet e dëmshmeve që janë në atë kohë. Kurse në verë duhet mbajtur syze të errta për të mbrojtur forcinë e dritës së diellit dhe alergjinë që ka në verë. Kështu që nuk e dija që kanë të ndara sipas. Po, kurse në pranverë zakonisht mbahen, ne i quajmë koloret pranverore, siç është jeshilja me grin, sepse ka shumë rreze të forta të rrezet polare. Ka në katër stinët e vitit duhet mbajtur syze. Katër palë syze duhet i kemi. Në katër palë. Po si mund ta kuptojmë ne që një palë syze që morëm i kemi cilësore? Originale. Elementet originale, domethënë. Po. Originaliteti i syzes zakonisht ka shumë element brenda që mund ta dallojmë. E para është butësia e syzes, është syze shumë e këndshme kur e prek, kur e vendos, fle mirë kur e vën në sy. Ka kodin e vet të originalitetit. Ka kodin e ka të gdhendur na brenda ose të skalitur. Pastaj është amballazhimi i syzes që përfaqëson distributorin për Shqipërinë, duhet ta ketë certifikatën e shoqërimit. Për shembull, çdo marka atë certifikatën e vet. Ka shumë elemente të tjerë. Në shikim, ka domethënë në qartësi. Po, patjetër. Ka ashtu element? Patjetër që qartësia e një syze origjinale bën diferencën nga një syze kopje ose jo origjinale. Po. Domethënë kur ti vendos një syze origjinale, e kupton direkt ndryshimin që në bazë të cilësisë transparencës, shikimit që ka syri. Po, çfarë mund na thuash pak për filtrat mbrojtjes të syzeve? Po, zakonisht syzet kanë, pse në Shqipëri njihet vetëm filtrat a është polarizuar dhe UV-ja. Zakonisht ka filtra më të mirë akoma, siç janë filtrat e antirefleksit dhe pasyra. Janë edhe filtrat polar, edhe UV-ja. Janë katër lloj filtra që përdoren këto syzet. Më e mira fare për syzet është filtri antirefleksi, sepse mbron edhe e mbron syret nga alergjitë e stinës. Kurse UV-ja është edhe ajo shumë e mirë, po është vetëm për një lloj stine, një lloj kohe, jo për të gjitha kohët e vitit, stinët e vitit. Po diçka në lidhje me rëndësinë e ngjyrës së xhamit. Tani këtu duhet çdo klient duhet ketë historikun e vet, sepse në qoftë se një person ka mbajtur një syze me kolor kaf dhe kalon tek një kolor tjetër, e ka shumë të vështirë për të përshtatur syri. Tani çdo person, prandaj tash ka historikun e vet të syzeve. Tani filtrat janë të mira, kanë përqindjen e tyre. Çdo filtr ka përqindjen e tyre, çdo ngjyrë ka elementin mbrojtës të vetin. Filtrat më të mira, domethënë ngjyrat më të mira që rekomandohen janë ngjyrat e errta, grisi që quajmë ne, ngjyra jeshile. Këto të shoqëruara me filtrin antirefleksit nga brenda. Pjesa e sfumaturës, përshtatjes së syrit, madhësisë, nëse syzja është dhe me numër, e vendosim edhe numrin e syve, domethënë numrin e recetës, dioptrinë e vendosim edhe këtë xhamat e diellit sot. Po. Është teknologji, nuk është e re, po është e re për Shqipërinë në shumicën e rasteve. Po. I bie 2 në 1, domethënë. I bie 3 në 1. Apo 3 në 1. Sepse ka filtrin antirefleksit, ka numrin, ka dhe ngjyrën preferenciale të pacientit sipas historikut të vet. Mirë është mos të lozin me ngjyrat,
të lëvizin me filtrat, po jo me ngjyra, sepse syri është shumë i ndjeshëm. A ka një ndarje të syzeve, syze që ofrojnë, kuptohet, mbrojtje të plot, por edhe syze që ofrojnë mbrojtje të pjeshme? Zakonisht, mjeku që bën vizitën, jo opticienti, mjeku, okulisti ose oftalmologu, si shnifet, duhet bëjnë vizitën patologjike dhe duhet ta specifikojnë në recetën e vetë llojin e alergjisë dhe llojin e syzeve që duhet mbajnë pacienti. Edhe ka, do më thënë, syzet më të mira që mund të mbajnë një person në bazë të përqindjes është nga 60 dhe në 75% të filtrit të erësimit të gjamit. Kjo është masa më e mirë që mund të mbajnë. Po, që rekomandohet. Që rekomandohet. Po. Sepse më poshtë pasaj syri gjami është shumë transparent, shumë i zbete dhe nuk i mbron 100% rrezet e diellit ose dritën, transparencën. Çfarë mund na thuash pak për këto blerjet që bëjmë ndonjëherë edhe në rrugët e Tiranës? Syzet fare të thjeshta, sepse jo gjithë kanë mundësi financiare për të bërë një investim për të pasur syzet e duhura. Tani, këto syze që blien rrugëve, që shesin me çmim të lirë. Po, me çmime të lira, zakonisht të quen syze promocionale, nuk rekomandohen të shite, sepse nuk kanë asnjë parametër për transparencën e xhamit, as për rehatin e syzes kur e vendos. Janë shumë të dëmshme për sytë, sepse lloji xhamit që kanë ato kanë përqindje të lartë plastike. Edhe dashje pa dashje e dëmtojnë shumë syrin. Fakti që shiten shumë ato kemi ne shumë punë në optikë. Ka një zgjidhje të mesme, Alfred, se njerëzit nuk vinë dot blejnë syze nga më të shtrenjtat. Patjetër që ka një zgjidhje. Zgjidhja më e mirë ose më e përshtatshme është që mund të blejnë një skelet të lirë, edhe të shkojnë në optikë dhe të vendosin një xham cilësor. Xhami duhet të jetë xham organik, duhet të ketë filtra mbrojtës, duhet të jetë markë si xham, sepse të xhamat kanë markat e tyre. Edhe Llojin e xhamit, llojin e indeksit, llojin e bazës harkut syzës, kanë edhe filtrin pasaj që. Po, sa shkon jetë gjatësia një palë syzeve originale? Flasë jo për mirë mbajtje, se ato duhet të rëguar kujdes, po derin sa vite mbajnë xhamat të tjilë? Një syze originale zakonisht jeton nga 24 muaj dhe në 36 muaj, që i bje 3 vjetë. Pasaj xhamit duhet ndryshuar. Skeletin mund tjetë komod, mund tjetë akoma në formë të mirë, por xhami duhet ndryshuar sepse humb transparencën. Edhe humb elementin mbrojtës. Pra deri në 3 vjet rekomandohet. Deri në 3 vjet maksimumi që mund të marrë. Dhe i bie që të bëjmë investimin e radhës për syze sërish. Do doja të ndaleshim pak tek xhamat optik, se sa lloj shi kemi dhe sa rëndësishme është, çfarë na sugjeron, më thënë, njëherë sa kohë është mirë që ne të bëjmë një vizitë për të parë gjendjen e syve për xhamat optik. Tani, xhamat ndahen në shumë lloje. Ka xham organik, ka xham mineral. Tani organiku ka ndarjet e veta, ka organik antirefleks, organik hard, blue control. Minerali ndahen në mineral antirefleks, lantan, titan. Mirë është që çdo person, edhe në qoftë se nuk kanë nevojë për syze, të bëjë një kontroll rutinë çdo 6 muaj për të bërë një vizitë, për të parë, domethënë për t'i paraprirë në qoftë se ka një rrezik më vonë ose shfaqet një numër. Çdo 6 muaj është mirë të bëjë një kontroll për syt. Pastaj në qoftë se ky person i ka nevojë për syze, diferenca e gjatësisë xhamit ndahet nga lloji i xhamit që merr. Domethënë, në qoftë se ti merr një xham të lirë, ky e ka jetë gjatësi një vit. Në qoftë se me indeks 1.56, siç njihen në gjunë e optikës. Në qoftë se ti merr një xham me indeks 1.6, a jeton 2 vjet. Pra, edhe xhamat në llojin e tyre kanë indekse të ndarëse, edhe jetë gjatësi specifike për secili. Pra, edhe xhamat optik kanë një jetë gjatësi. Pastaj është mënyra se si i trajton xhamat, domethënë si i pastron, ku i vendos, si e heq syzin, si i fshin, si i lan, kanë gjërat e tyre xhamat. Domethënë një xham që është me antirefleks, në qoftë se e pastron me ujë të nxehtë, ai e hum qatë ditë mbrapa, nuk është mirë të mbajë sepse e hum vetin formulën e transparencës.
dhe nuk shikon më për te. Po, si do të na sugjeroje ti për shembull pastrimin normal të syzëve? Se jemi mësuar ti pastrojmë atë pastruesin e vet që ka efikase, po ka dhe solucione ndryshme. Tani solucioni që duhet përdorur për syzet duhet të jetë alkool jo më shumë se 40%, sepse ndryshe e dëmton. Sepse xhami në vetvete është një rrjet i fibrave optike që goditet me formulën transparente. Dhe brenda ky xhami ka dhoma ajri dhe në qoftë se alkooli është shumë i fortë, atëherë e zvert para kohë xhamin. Mirë është ta lash me ujë të rrjedhshëm, të ftohtë, jo të ngrohtë. Po, normal. Ta presësh që të thahet, pastaj ta fshish me këto picetat që kanë syze që janë ose kamosh ose lëkurë. Këto janë të mira që xhami të ketë gjatësi. Do doja të dilja pak edhe tek pjesa e lenteve. Ka lente që përdoren për të mbrojtur nga rrezet e dëmshme? Lente e kontakti. Lente për sytë. Kontakti. Po. Tani lentet e kontaktit ndahen në dy lloj. Quhen lente të buta me silikon dhe torike të forta që përdoren që kanë dhe dioptri brenda. Mirë është për tiranën të mos mbahen më shumë se 4 orë për shkak të, po. Për shkak të ndotjes që ka ambienti, plurave, smogut që ekziston në Tiranë. Nuk lendja e kontaktit nuk ka ndonjë veti mbrojtëse, as lendet me ngjyrë, as lendet me numër, që quhen lendë kontakt. Nuk kanë asnjë lloj veti mbrojtëse për sy. Përveç se e dëmtojnë më shumë syrin për shkak të fërkimit të lentes me retinë. A janë të dëmshme lentet hiqe vë çdo ditë kështu po, siç thua ti? Realisht lendet janë shumë të dëmshme. Lendet rekomandohen të mbahen në zonat mbi 750 metra mbi nivelin e dedit, ku ajri është shumë i pasër dhe ku nuk ka plur, plur akustik të këtyre gjërave automobilistike, gjërat të kësaj natyre. Vetë vetë ju lendja hiq vërë dhe fakti që fërkohet gjithë kohës me syrin e dëmton dhe nuk është as higjenike, as komode për syrin. Sepse kur vendoset lendja me syrin, krijon një dhomë ajri brenda. Dhe brenda kësaj dhomës ajrit mund ndodh që mund të futet një plurë shumë e vogël, edhe syri fillon edhe loton pa arsye dhe dashje pa dashje dëmton. Po. Alfred, do doja të pyesja pak për pjesën e fëmijëve. A ka kufizim, pra çdo fëmijë mund vendosi syze dielli? Si duhet jetë për kujdesja e prindërve për fëmijët? Tani, zakonisht prindrit kur vinë dhe kërkojnë syze për kalamajnë, duan syze të polarizuara. Dhe realisht nuk është shumë e rekomanduar. Gjatë trajnive që bëjmë jashtë, nuk e rekomandojnë shumë syzen e polarizuar për fëmijët. Dhe dikush mund të ketë një skelet vetin ose mund të zgjedhë një skelet komod ose të përshtatshëm me parametrat që do një fëmijë, por syzet e diellit për fëmijët duhen bërë enkas që duhet ketë ngjyrën e përshtatshme edhe filtrin e antirefleksit brenda. Jo çdo lloj filtri është i përshtatshëm për fëmijët. Pra, a ka syze apostafat për fëmijët? Nëse mund kërkosh sot. Realisht ka syze për fëmijë në treg shumë, por më e mira dhe më e shëndetshme për syrin e fëmijës është xhami që duhet ta bëjnë optikat enkas për fëmijët. Po. Laboratorët. Kjo është më e shëndetshme për syrin, më e rehatshme, më e mira, që e mbron nga çdo lloj drite ose rreze të dëmshme që futen në sy. Po. Duke qenë Alfred se në klinikën tuaj ju ofroni dhe vizita mjekësore për syt, a keni vënë re një rritje të fluksit të vizitave sidomos për fëmijë? Edhe statistikat, edhe lajmet në media tregojnë se fëmijët për shkak të qëndrimit të gjatë në tablet ose në telefona celular kanë një rritje të numrit të tyre që kanë probleme me shikimin. Tani nga dita në ditë ose nga javë në javë, nga viti në vit, fillon edhe rritet kërkesa e vizitave për fëmijët edhe fëmijët që shfaqin nevojën për syze. Kjo ndodh për shkak të orëve të tepërta që kalojnë fëmijët në për pajisjet elektronike, siç është telefoni, laptopi, televizori. Edhe mirë është që fëmia të përditësohet me këtë teknologjinë e re, por ka një lloj limiti dhe një lloj orari që duhet rrinë.
Do më thënë, nga ora 5 në mazdite, e mbrapa fëmija nuk duhet të rekomandohet që të përdorin pajisje elektronike, sepse, për shkak sepse syri është i lodhë gjatë gjithë ditës, pjesa e syrit, bebja e syrit ose pupila, si që njifin në gjuhën tonë, është më ekspozuar dhe dritat që futen brenda janë më të shumta dhe ndodhë që e dëmton shumë më shumë Po, sjell një fëmijën, mbilodhje po, pastaj për. bilodhja, dhe kjo pasaj fillon edhe dëmtohet këndi syrit, si që njifet astigmatizmi ose mund të ketë problem me qendrën, përqendrimin. Po, kam një pyetje që kushdo do donte të dinte një përgjigje. Kush është i interesuar të paktën të punojë në optik? Kushdo mund të punojë në optik? Realisht në Shqipëri ndodh që të gjithë punojnë në optik, por po të shofësh botën perëndimore, qoftë edhe shtetin më të afërt që kemi ne Italinë, jo çdo kush do të punojë në optik. Prandaj ndodh një paradoks në Shqipëri që ka çmime të ndryshme edhe shërbime të ndryshme. Realisht dikush që duhet të punojë në optik duhet të ketë mbaruar të paktën një shkollë profesionale që është për opticien. Pastaj nëse do të arrisin standardet, duhet të mbarojnë edhe optometrinë, pjesën e që din të bëjnë dhe pjesën e vizitave të syrit për të Po, përcaktuar numrin. zakonisht tek Optika Fredi në Tiranë, ku i merrni ju furnizimet? Ne zakonisht kemi bërë kontrata me distributorët zyrtar dhe më prestigjioz që ekzistojnë në gjithë botën, jo për Shqipërinë. Zakonisht në Itali kemi bërë kontrata me 2-3 distributorë, siç është Luxottica, Marcolini, Safilo. Kemi bërë edhe kontrata me xhama që janë, domethënë, sepse optika nuk mund ta ndash skeletin nga xhami, domethënë duhet të ecin paralel të dyja. Edhe distributorët e xhamave është, domethënë, distributori më i mirë është gjerman që ne kemi, pastaj është distributori italian që është shumë i mirë. Tani kemi bërë kontratë re me një markë që do jetë ekskluzivitet vetëm për ne, që është i talenti për Shqipërinë. Zakonisht me Italinë punojmë, sepse aty janë edhe bazat e distributorëve më prestigjioz në botë. Po, Beluna. është vërtet shumë sukses, në fakt unë ju përgëzoj për punën që bëni, por edhe për ofertat e her pas hershme që janë Optika Fredi në Tiranë. Edhe ku mund t'ju gjejmë, ata Tani që nuk e ne dinë? adresën tonë të re kemi në krah të gjykatës, rrethi gjyqësor Tiranë, që është ke lumi Lanës. Optika është e hapur nga ora 9 deri në orën 8 darkës, 20 mbasdite. Zakonisht ofertat i bëjmë, domethënë, gjithkohës mundohemi që mos të mbajmë mall në dyqan që ky mall të na kthehet në stok. Punoj me sezone, siç është sezoni i dielli tani, edhe pasi mbaron sezoni ne e shesim me 60-70% produktin që ngel nga sezoni. Me idenë që mos të kryojmë stok, por edhe mos të shesim stok, që asnjëja klientët tanë mos jeti pa kënaqër, edhe të majhë diçka që nuk është cilësore. Kjo është moto e rëndësishme Po. për të ecur përpara. Shumë suksese. Faleminderit Faleminderit edhe që juve. qëndruat me ne këtë mbrëmje. Faleminderit juve. Kemi ardhur në fund të programit Familia 7, duke qenë se Radio 7 shënon 20 vjetorin e saj. Në fund të çdo programi do cilim copëza dëshmie nga dëgjues të ndryshëm se si Radio 7 me programet e saj ka patur një ndikim në jetën e tyre. Ndjekim dëshminë dhe kalofshi bukur.